mbyllim me këtë video. Do kemi mundësinë që të ndalemi tek tema e parë, të vazhdojmë edhe ne me bisedën. Këto lajme do t'i ndiqni edhe përveç se në kanalin ton të YouTube-it, këto video që na ka dërguar Ibrahimi, por edhe në portalin e Euronews Albania. Tashmë është momenti të ndalemi tek tema e parë. Bëhet fjalë për Çaim, i cili po ngiste biçikletën e tij ditën e shtunë, 2 javë më parë, kur ka filluar dhe sulmi i Hamasit. Ai priti në buzë të rrugës me shpresën që do të pushonte, dhe më pas terroristët kanë ardhur duke me një automjet të bardhë dhe kanë qelluar drejt tij. Ai ka humbur një pjesë të gishtave të dorës dhe është shumë e fatë që ka mbijetuar. Megjithatë, frika sigurisht që është prezente dhe ne nuk mundet që të ndalemi tek më shumë detaje, për sa kohë që vetë Çaim Medina, teknik kompjuterash, është me ne në lidhje së bashku me Tali Medinën, që është partnerja e tij, bashkëshortja, menaxhere në një fermë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Good morning. Good morning. Firstly, I would like to know, how are you, Çaim? We know that you lost 3 fingers on an attack. E dim që ke humbur 3 gishta, si je? Yeah. This is my fingers that were shot by Hamas terrorists when I went to cycling on my back. Kam qenë duke lëvizur, thot, me biçikletë. On the Black Saturday. Ditën e shtunë kur ndodhi sulmi nga grupi Hamas. Nga sulmi ka këto plagë dhe Çaimi. Ja, Çaim. They shoot me and my friend, and the bullets cut the edge of the finger toes. This fingers, yes. Yeah, okay. Ndërkohë që ka qenë bashkë me mikun e tij me biçikletë, plumbat në fakt i kanë prerë pjesën e sipërme të gishtave, të thonjve, dhe sot e ka lënë me plagë Çaimin. Çaim, how was your Saturday that day morning? You were just cycling? You were with your friends? Were you far from your home? Si ishte shtuna jote? Where do you live? Where do you live? How far from Gaza? Sa larg nga Gaza? We live around 12 kilometers from Gaza. Unë jetoj rreth 20 kilometra larg nga Gaza. Me and my friend Jonathan Kane went to cycling to Beersheba, and suddenly there were a lot of bombs around us. Dhe kur dëgjova një shpërthim, thot, kisha dalë ditën e shtunë dhe dëgjova një shpërthim. Bashkë me mikun e tij? Bashkë me mikun e tij, po. So we went to hide from the bombs, and suddenly we saw a car with the Hamas terrorists. It was very, very frightening to see near to our home Hamas terrorists, and in the back of the car there was a terrorist with the shotgun. He's just shooting all over the way. Përveç sulmeve, ishin grupi Hamas të cilët po jepnin makinave që... Po jepnin një makine, po, një makine dhe kishin një shotgun, kishin një armë në cilën thot ai po qellonin. Në pjesën e pasme të makinës dhe po qellonin drejt njerëzve. Yeah. And then what happened? With his machine gun, and I could not understand that I see terrorists near to my home, and se kuptoja, nuk e besoja dot që po shihet terrorist afër shtëpisë time. My friend Jonathan just shouted at me, lay down, Chaim. And so I lay down. Shoku i tij ka bërtitur, i ka thënë shtrihu. And when they were near to us, I think they didn't see us. Unë mendoj që ata nuk na kanë parë. When there was 300 meters from us, they saw us, and then they shot on us. And if I can say it, I was lucky that the bullet just cut my edge of these fingers and not cut my head or something else. Domethënë, në momentin që kanë reaguar në këtë lloj forme, për fat plumbi nuk e ka prekur në kokë,
Pra nëse nuk do t'ishte ullur, por e i ka kapur gishtat. Në momentin që miku I tij Jonathan I ka thënë ulluri poshtë, ulluni poshtë. So, what happened? How did you get informed that it was a terrorist attack? After? What happened? Did you, because you were outside of the house? Si e morët vesh ishte një sulm terrorist, sepse ishte jashtë shtëpisë? I don't understand who else can be. It was all over Ishte në rrugë, thot not ai. media. Ishte kuptueshme. No, maybe the question is, we want to know that, did you know that they were part of the Hamas group, the terrorist group? Did you understand immediately what was happening in that moment? Yeah, because it was unpredictable. It was unpredictable. Everything was caught off guard, so even the state was off guard. That's why I'm asking, how did you get informed? Because we have heard stories of people that were outside of their home. They didn't know maybe what was happening directly. It was just an attack. The terrorists got inside. That's why. Ishte pak e pakuptueshme ndoshta edhe për njerëz sepse u kapën pa përgatitur, prandaj po përpiqem të kuptoj se çfarë ndodhi. After a couple of minutes, I saw a police car and I saw, I don't know how to say, a medical car. We call it ambulance. And I went to the road and I saw in my finger with a lot of blood, and he stopped and talked to me. And he told me, do you think this is injury? You know what we have right now all over the place? We have a lot of killed people, a lot of injuries that much worse than yours. So for you going at the hospital, it was a shock. The hospital was full of injured people, right? Full of injured people. This ambulance didn't stop to me, and after maybe half an hour, he came back, and other person stopped him, and he has to. It was injured. Okay, just let us translate. Just let us translate. Ideja është paktën e gjithë nga gjithë përjetimi që po na thot edhe vetë Çaimi në këto momente. Është marrë ambulanca ka mbritur dhe rrugës për të shkuar për në spital atje ku ka parë edhe një numër të madh njerëzish të cilët kanë qenë të plagosur. And when the ambulance took me, at last, the driver of the ambulance was in the back, and he was shot in his leg, and he cries and shot all over the place because they shot him very bad in his leg, and all of the ambulance was with signs of bullets. They shot the ambulance. They waited for ambulance and when ambulance was on her way to the hospital with Çaimi inside? Yes. E shoqëroi ambulanca Çaimin drejt spitalit apo jo? Po thot bashortja e tij. Can I ask you? Ta sqarojmë sepse ky është një moment në fakt edhe për shkak të audios dhe është pak e vështirë për të kuptuar. Në fakt ajo çfarë po thuhet, ambulanca është qelluar nga grupi terrorist. Pra, përpara se gjithashtu Çaimi të hynte në ambulancë, janë gjetur plumbat, pra kur është, le të themi, edhe ka kuptuar se si po shkonte situata, sepse normalisht ai ka qenë I plagosur, ka kuptuar që është një sulm I vazhdueshëm dhe vetë ambulanca ka patur shenjat e plumbave të mbetura aty. Dhe ka patur edhe njerëz të tjerë, pra ka marrë edhe njerëz të tjerë ambulanca të cilët kanë qenë të plagosur keq. Çaim, did you call your wife? My wife sent me a message. She told me she heard that there was shot around the place that we were. Okay, bashortja e tij ishte pranë vendit në cilin ndodhi ngjarja. Maybe she can say us something about the moment that she got a call from you. Mund ta tregoj diçka ajo nga momenti që mori telefonatën nga ti, që ishi I plagosur. Yes, please.
when the bombing started, I knew Chaim is not far away. He just went riding on his bike. So we don't have a bomb shelter in our house, and we have 2 kids in our house, 15-year-old girl and 6-year-old boy, and we lay down on the floor because we don't have a place to hide. And there was a lot of bombing. They also inside our village. It's called a kibbutz. And I wrote down for Chaim. We were writing to each other by WhatsApp. Okay. And I told so him, I'm sorry because I'm sorry, but even because Tali, the audio is not that clear. That's why we're trying to understand. So your boys were at the house. You don't have a safe room in your house? You don't. We don't have a safe room. Okay. So you got a WhatsApp call, a WhatsApp message? Sigurie? Jo thot, nuk e kemi atë dhomën e sigurisë. I wrote him, be careful, and I heard the shooting, also bombing and also shooting, and he said, I know, I got shot. Ka dëgjuar të shtënën, në fakt, sepse ishte dhe afër. Dhe I ka thënë që jam qëlluar. Jam qëlluar, po. And then? What about the boys? How are they? Po djemë si janë? The boy and the girl. They were very, very afraid, and for maybe 2 hours we were on the floor and couldn't lift our head because they were bombing all the time. And at the end, after 2 hours, I took the kids and we were running to a bomb shelter, and we waited until the afternoon that the bombing was a little bit less. Yes, për 2 orë fëmijët, pra vajza edhe djali I Talis dhe Chaim kanë qenë të ulur në shtëpi, pra kanë qenë gjatë gjithë kohës duke qëndruar poshtë sepse vazhdonin ende sulmet edhe bombardimet në gjithë zonën përreth, dhe më pas 2 orësh janë detyruar që t'i marrin edhe të shkojnë në një nga zonat e mbrojtura apo zonat e mbrojtura nga bombardimet që janë nëpër qytet. Pra siç u kemi thënë dhe më përpara, ka dhoma sigurie brenda në shtëpi, por ka edhe për ato pallate që si kanë këto dhoma sigurisë, ka qendra sigurie nëpër qytet. Yeah. Continue. Yeah. What did you do after? Are you still in your city or did you move on any other part of Israel? Pra çfarë kanë bërë? Kanë lëvizur nga qyteti apo kanë shkuar? Yeah. I'm sorry, but we have to do it that simultaneously because it's not possible other way. Wait, okay. Yeah. On the first day, we were all staying in the shelter, and Chaim was in the hospital. Ditën e parë kanë qëndruar në shelter, pra kanë qëndruar në zonën e mbrojtur. We had soldiers coming in to watch us, and there were terrorists on our village area, and there was some shooting, and we caught 5 terrorists that came over to try to kill us in our houses, but they caught them. The soldiers caught them. And I stay because I'm working at a dairy farm. I'm a manager of a dairy farm, and I have to take care of the cows. But Chaim and the kids went out on Sunday, on the day after. Okay, pra të paktën ajo është detyruar që të qëndrojë sepse është menaxhere në një fermë dhe duhet që të kujdesej edhe për baktit në fakt të fermës, ndërkohë që bashkëshorti I saj, Chaimi bashkë me fëmijët, është detyruar që të largohet. Chaim, did you get all the health service needs? How it was when you got inside the hospital? Was it shocking for you? A lot of people injured? Yeah. Si ishte situata në spital? Was a situation in panic? More ndihmën e nevojshme, ishte situata në panik? Did you get the medical support? It was very panic. All of the hospital was with a lot of nurses and a lot of doctors. I think they got all of the doctors that they can get from all over the place. There was a lot. Kishte shumë panik, mjek dhe infermierë që ndronin, pra ishin në lëvizje për të kuruar dhe për shënëndim të pacientëve. From place to place when you have to go to take Medical care. Medical care. Medical care, When I got them, I asked them, that gives me something for the pain. It was so painful. It was like a fire in my finger and all over my arms. It was very scary.
I didn't Ishte know frikshme, what I get thotë, në momentin që what I unë pash got dorën time që what will sigurisht be të mungonte një with pjesë my e saj, arm. edhe se çfarë po ndodhte në gjithë situatën atje. And after it, someone that I knew from the bike got me a nurse that got me something from my pain. And after a while, there came a doctor and did me stitches on my fingers. What did he give you? E kanë qepur? I kanë qepur gishtat sepse ka patur plagë shumë gjakderdhjen, kuptohet, të mjekonin plagën e tij. Are there in the hospital that you went? Did they wear more doctors and nurses as before? Much more. Shumë mjek dhe infermier. I think all of the doctors and nurses they can get. There was all over the place because there Dhe kanë was, qenë gjithë vendin munduar të na japin I think, hundreds gjithë of ndihmën e injuries mundshme. in the hospital. Për na dhënë gjithë ndihmën e duhur që na nevojitej. Now, would like also to know maybe, because we are in the end of the conversation of this interview, would like to know what is happening right now in the city where are you living? Çfarë po ndodh në qytetin cilin ju po jetoni tani? How is the situation? We live in the Si është situata? Çfarë po ndodh tani? Most of the members of the village of the kibbutz are not in the kibbutz. They close the military area, and everyone that can leave the place left the place and. Njerëzit që vazhdojnë që ndrojnë thot në zonat e sigurta, në këto dhomat e sigurisë që mund të jenë dhe brenda shtëpisë, por edhe në zona publike. Sigurisht situata është më e përmirësuar, ka dhe forca të rendit nëse nuk gabohem që tha janë në patrullim, pra janë në rrugë. Only necessary people are there. Dhe njerëzit dalin vetëm për nevojat emergjente jashtë. I understand. They told us even in the... Okay, thank you very much. Yes, if you have something else to say? We don't know when the families can come back to their houses and when the education will come back, because a lot of friends of us and the kids are dead and kidnapped. Nuk e dim çfarë do ndodhë me situatën, sepse edhe shumë miq të tyre janë plagosur dhe kanë dëruar jetë fatkeqësisht nga ky sulm. Apo janë edhe të rrëmbyer. Thank you, would like to thank you. We hope the best. Thank you, Chaim. Thank you, Tali. Be safe and hope you'll get recover very soon, Chaim. Thank you. Okay. Thank you. Do ndalemi tani në një tjetër moment. Do të shkojmë në pak minuta publicitet, por rikthehemi tek realiteti i Ballkanit ton, ku në fakt, nëse mbani mend, për disa kohësh edhe ne kemi patur një bisedë të fortë pas sulmit terrorist që ka ndodhur në veri të Kosovës, ku edhe një kolegja jon pati mundësi që të na tregonte për sfidat që kalonin njësia speciale e Kosovës atje. Me sa duket tashmë ka një lëvizje e cila kërkon më shumë të drejta dhe më shumë respektim, paga më të mira, por edhe një sër pikash të tjera që do kemi mundësi të ndalemi pas publicitetit me të ftuarit ta.